Ky takim është pjesë e një projekti, i cili ka udhëtuar në vëzhgimin dhe kontributin e rolit të gruas në vendimmarrje, sidomos tek qeverisja vendore. Synimi i takimit është pjesë e bashkëndarjes e monitorimeve të dalën nga ky projekt, të vëzhgimeve dhe të angazhimeve të cilat janë pjesë e sugjerimeve që besoj që adresimi tyre ka vlerën e produktit që do dalin nga kjo tavolinë dhe nga ky projekt që ne i besojmë. Roli gruas në procesin e vendimmarrjes me një optik shumë të gjerë, sa politike, aq edhe sociale për shoqërinë shqiptare. Jemi shumë koshient ndër vite që kjo optik është rritur, qoftë në numër, qoftë dhe në përqindje. Pjesëmarrja e gruas në procesin e vendimmarrjes, në të gjitha aspektet e saj, duke filluar tek institucionet administrative, ato qeverisë, ato politikë bërëse, dhe realisht në bastionet të rëndësishme siç është edhe ai Këshilli Bashkiak pranë bashkive të çdo qyteti. Ku për herë të parë ndoshta në këtë legjislacion ajo ka kapur përqindjen e përcaktuar, një përqindje që është reale, ndoshta edhe në rritje në praninë e gruas në komisionet e këtij vendimmarrje, por ashtu siç jemi edhe shumë koshient në një optik tjetër që roli gruas aktiv pjesëmarrës në këtë vendimmarrje sa është. Nuk e hym shumë historisë që cilat janë trashëgimit e që pengojnë dhe përbëjnë sfidat dhe problematikat e realizimit real të aktivizimit të gruas në procesin e vendimmarrjes. Që nga trashëgimia patriarkale historike, duke vazhduar në sfidat që problematikat e së cilës ne jemi të njohura. E çdo grua në këtë tavolinë në procesin e kontributit ku ajo ka, qoftë në profesionin e saj, qoftë në angazhimin e saj politik, qoftë në angazhimin e saj administrativ, në procesin e vendimmarrjes, ajo përballet çdo ditë me këto sfida. Dhe këto sfida janë pjesë e problematikave për të sfiduar, për të zgjidhur dhe për të dhënë një zgjidhje. Duke dashur pikrisht të largojmë kësaj optike, të marrim pjesën tjetër të menaxhimit të vlerave të gjithë secilës dhe kontributin e gjithë secilës. Ndoshta duke qenë qyteti i vogël ne e njohim njëra tjetrën, duke qenë pjesë e një shoqërie lezhiane ne e njohim njëra tjetrën. Dhe vërtet vlerësojmë kontributin e secilës për jush. Duke filluar te gratë në një karrierë të gjatë, ashtu duke vazhduar tek vajzat e reja që këtu janë pjesë e tavolinës dhe ndihemi mirë, jo vetëm për praninë e tyre, por duke qytur vetëm pjesë të këti procesi dhe mbi gjitha, por sfida dhe përgjësi që ato kanë marë. E bukra kësaj tavoline është që kur hyra biles, pashte sigla që pjesa e panelit e kanë brapa, është pjesa që ka të bojë me druar të bashkuara. Dhe ne besojmë që në këtë tavolinë, se cila prendesh dhe se cili prendesh, jashtë veshës partjake, jemi pjesë e një shoqërie, që mbledhim dhe atribojmë vlera kontributet e gjithë secilit për të krijuar tavolinën e vlerave të mëdha, që ne jemi shumë koshjet që do kenë produktin e tyre në këtë dyshim. Ashtu siç ka një partner në familje, ka dhe partnerë dhe burrat në procesin e vendimmarrjes. Pa ju pjesëmarrës që vërtet ju vlerësoj në pjesëmarrjen tuaj, sepse unë shoh numrin që keni ardhur, por shoh pikrisht mendësinë tuaj pozitive, formatin tuaj të një karriere të gjatë në vendimmarrje, që jo rallë në komisionet tuaja, apo në tavolinat tuaja, apo në sektorin politik ku keni qenë, apo dhe administrativ keni pasur kolege femra, bashkëpunëtore shumë të zonja që i keni mbështetur, i keni përkrahur dhe ka qenë pjesë e rrugtimit tuaj. Dhe kjo është ardhja juaj në këtë tavolinë, në këtë besueshmëri. Elementët e një mbështetje vendimmarrëse ku të gjitha gjetjet dhe të gjitha sugjerimet e dhëna gjatë projektit dhe gjatë monitorimit që ka bërë ky projekt të shkojnë në vendin e durr dhe të sjellin ndryshime dhe këtë e besojmë. Kemi mbi tavolinë secili një agjent, e cila në mënyrë racionale do shkoj drejt zhvillimit të saj. Po si koordinatori në zyrës së informimit publik të Vendit të Martë që edhe ai jo pak dhe jemi shumë falenderues për mbështetjen dhe impaktin pozitiv në të gjithë procesin e vazhdimit të projektit.
që do na shpalosi pikrisht këmbështrimin, raportin, pozicionin dhe ju më pak këshillimet dhe sugjerimet mjaft aktive të dhëna për mbarbatin e këtij procesi dhe për adresimin e saktë të problematikave në vendin e duhur që të sillin produktin e dyshimit. Relatoret dhe zonja Zyra Fetekulli, e cila vjen këtu jo vetëm në përfaqësimin e saj si grua në performancën e saj apo në aktivizimin e saj politik, por këtu vjen si antare këshilli, këshilli bashkiak, ku kontributi i saj merr një vlerë tjetër, atë të procesit vendimarrjes, dhe na përcjell tek ne konkretisht sfidat, kontributin, mendësin dhe mbi të gjitha përgjegjësitë për të qenë një femër në karrierë apo një femër në procesin e vendimarrjes. Dhe një nga detyrat e fundit pastaj, një nga pikat e fundit që është edhe një memorandum që do shpaloset, do shikohet së bashku dhe pastaj do ketë frymëtarët e saj për ta çuar produktet dhe adresorat i kuosht. Që mos të mbasim shumë kohë, se ne zyshat kur çohemi nga një herë e kemi vështirë të ndalojmë, na duket proces mësimor, por qëtimi racional dhe tham e vlerësojmë dhe me thamë me shumë vlerë ardhjen tuaj këtu, atëre po ja lë radhën kryetarës e këti kësaj shoqate dhe të kësaj dhe këti projekti, ideatorës dhe koordinatorës, dhe Mandalina për nëjë shpalosur tamam rrugtimin, strukturën e rrugtimit të këti projekti dhe dhe kur kemi arritur që këtë takim është një pjesë e këti rrugtimi. Unë nuk do t'ju zgjatem shumë, por ajo çfarë do të përmbledh shkurtimisht është puna që ne kemi bërë gjatë këtij projekti, është një projekt që ka të bëjë me rritjen e pjesëmarrjes së gruas në procesin vendimarrës, ky është qëllimi kryesor i projektit. Projekti mbështetet nga Lëviza Albania me financën e ambasadës së Zviceriane. Dhe për 8 muaj kohë ne kemi punuar në dy aspekte kryesore. Njëri ka jemi përqendruar tek monitorimi i punës së Këshillit të Bashkisë Lezhë, duke studiuar rregulloren e Këshillit të Bashkisë, por edhe nëpërmjet intervistave që kemi bërë me disa nga ju pra që jeni të pranishëm këshilltarët e Këshillit të Bashkisë, për të parë se sa është i pasqyruar ligji 139/2015 përveç qeverisë vendore, duke qenë se është një ligj relativisht i ri dhe normalisht duhet pak kohë për të asimiluar qoftë në komunitetin qoftë nga institucionet. Dhe aspekti i dytë ku kemi punuar ka qenë në komunitet, nëpërmjet forumeve të diskutimit, nëpërmjet qeverisës vendore, pra që është administratori, kryetari të fshatit dhe gratë pra antare të komunitetit, sepse qëllimi kryesor pra është pikërisht për gratë. Tani në të dy këto pika unë thjesht do t'ju bëj një lexim të asaj çfarë ka dalë nga puna jonë dhe pastaj do jemi përfaqësuesit institucionale që do flasim më mirë dhe për rolin e tyre. Por ajo çfarë ka dalë gjatë monitorimit të rregullorës së Këshillit të Bashkisë dhe punës së Këshillit të Bashkisë na rezulton si më poshtë. Gjithmonë jemi referuar kreu 6 të këtij ligji pra të veçeverisjes vendore, që ka të bëjë me transparencën, konsultimin dhe pjesëmarrjen qytetare. Ne jemi koncentruar më shumë tek konsultimi, pra dëgjesat publike dhe tek pjesëmarrja qytetare. Dhe në 5 nenet të këtij ligji pra kemi të përcaktuar mirë që organi i qeverisjes vendore, pra Këshilli i Bashkisë, është i detyruar që të bëjë sa më transparent të gjithë aktivitetin e tij. Ky organ është i detyruar që të bëjë seancat e konsultimit me publikun dhe në disa raste janë disa pika që përcaktohen në nenin 54 të këtij ligji, është e detyrueshme pra kjo konsulencë me publikun dhe me komunitetin. Gjithashtu ligji orienton Këshillin e Bashkisë që të përcaktojë mirë në rregulloren e tij të gjitha pikat e ligjit, por edhe të gjitha mënyrat e pjesëmarrjes së komunitetit, mënyrën se si lajmërohet komuniteti, iniciativa qytetare e tjera. Ajo që parë kemi konstatuar është në rregulloren e Këshillit të Bashkisë, disa nga këto nene janë të pasqyruar pjesërisht. Prandaj, pika e parë ose ajo që neve na ka rënë në sy është pikërisht rregulloria e Këshillit të Bashkisë ka nevojë që të rinovohet, në mënyrë që të përfshihen të gjitha këto pika dhe të jenë të mirë përcaktuara ose të mirë detajuara, sepse janë të përfshira, por duhet të detajohen më shumë pra në mënyrë që të ketë të qartë se si duhet të jetë pjesëmarrja publike dhe pjesëmarrja e komunitetit. Nga jo që farë kemi parë, gjithashtu edhe nga vetë ligje dhe ligji ka disa boshleqe, për shumë fletë për ligji u zonë Këshillin e Bashkisë që duhet kejtë dërgjesa publike, nuk e ka të mirë përcaktuar për shumë kush është roli administratorit ose kryetarit të fshatit. Këto janë njësi që në ligj ka një funksion faktikisht, për të sjellë problematikat pranë Këshillit të Bashkisë, por këtu nuk janë të mirë përcaktuar rolet dhe ajo çfarë kemi pasur edhe në takime me komunitetin që roli administratorit nuk shihet shumë, nuk ka një vlerë të madhe për sa i përket
punës në komunitet, ose komuniteti një farë mënyre nuk e referon në administratorin si një pikë kyç pra në problematikat lokale, por gjithashtu ajo çfarë nuk është e qartë, pra është edhe marrëdhënie se si Këshilli i bashkisë pra në mënyrë direkte ka marrëdhënie me anëtarët e komunitetit, sidomos me ata të zonave rurale, të cilët ngjelen më të përjashtuar nga gjithë procesi vendimarrjes, dhe në mënyrë akoma më të përjashtuar pra janë të gjitha gratë, sidomos e pastërisë të zonave rurale. Lajmërimet për bledhjet e Këshillit të bashkisë nëpërmjet faqes zyrtare të bashkisë, pra institucionit të bashkisë, gjithmonë 5 ditë para ashtu siç e përcakton ligji. Pavarësisht shajt, pra në faktikisht rezulton që pjesë marrje të jetë shumë e ullët. Dhe nga intervista që kemi pasur, ka pasur raste pra që edhe në mënyrë direkt janë ftuar nga bashkia persona që të marrin pjesë në dëgjesat publike, interesi publikut ka rezultuar të jetë shumë i ullët. Për sa i përket aspektit të pjesë marrjes së gruas, gratë mblidhen. Pra, sepse edhe në fillim kur kemi nisur me projektin, kemi qenë në mendyshje se sa janë të interesuara gratë. Nëse ka një angazhim dhe nëse ka një shtyrë gratë mblidhen, dhe ajo çfarë kemi vënë re është se gratë janë të jashtëzakonisht të afta për të bërë problematika lokale shumë të detajuara. Nëse ne shohim propozimet që bëjnë burrat për të sjellë në Këshillin e Bashkisë janë gjithmonë propozime të infrastrukturave të mëdha. Ama propozimet dhe hallet që kanë gratë në nivel komunitar janë çështje shumë më delikate, shumë më jetësore që kanë të bëjnë me ndriçimin e rrugëve për të shpëtuar jetën fëmijëve sepse shumë rrugë pra natën janë të rrezikshme, me cilësinë e ujit të pishëm, me çerdhat, me kopshtet, me mjedise shëndetësore, pra gjithë këto mjedise që gratë kanë më shumë akses se sa burrat. Por duke konsideruar faktin që siç e kam përmendur edhe në rastet tjera, në ditën e si administrative kemi 10 administratorë meshkuj dhe në 64 fshatra kemi 64 kryetar fshatrash. Të gjithë problematikat dhe propozimet që vijnë në Këshillin e Bashkisë janë të gjitha të idejuara dhe propozuara nga meshkujt. Pra 50% e popullsisë që i bie të jenë femrat nuk kanë fare informacion ose akses fare jo, por i vetmi mund të themi përfaqësi e grave është ajo pjesë që janë zonjat anëtare të Këshillit të Bashkisë ose në administratë të cilat i trajtojnë këto çështje. Por në vendimarrje aksesi i grave pra është jashtëzakonisht shumë i ulët. Dhe nuk po zgjatëm më tej, pra këto janë disa nga gjetjet që ne kemi gjetur. Ajo çfarë pastaj do diskutojmë së bashku është nëse ka mënyra apo forma dhe ne mendojmë se ka mënyra dhe forma që ta bëjmë të mundur rritjen e aksesit të komunitetit. Së pari është shumë rëndësishme që kuptojmë që ka mekanizma ligjor të cilët duhet aktivizohen. Kryetari i fshatit duhet të ketë një rol jashtëzakonisht të rëndësishëm në sjelljen dhe në kryerjen e problematikave lokale pranë Këshillit të Bashkisë. Dhe sipas ligjit, kryetari i fshatit duhet të ketë edhe Këshillin e fshatit, i cili me ligj përcakton se duhet të ketë pjesëmarrje gjinore të bërë. Ligji, çete ligji, si është e shkruar kryetari apo vetëm fshati? Nuk e ka kryetari asnjësh. Jo. E ka kryetari i fshatit si drejt. Që aty fillon. Dhe kryetarët thonë që gratë, kur flasim, kur kemi folur me burrat e kryetarëve të fshatit se si ka bëjnë për si me gjykoni për linë grave. Vetë një apostrof në dhe që dhe kretarë. Nuk e ka kretarë, në të vëndë e ligjë. Por ajo që fa është dërëndësishme është kretarët thonë që kjo nuk është një punë që gratë mund të bëjnë. Sepse si pas tyre është një punë që ka problematika, është një punë që ka përgjësi, dhe gratë si pas disave, jo gjithë, nuk janë të përshtatshëm për këtë rol. Por ama, edhe në qofë se kemi një strukturë që asnjëherë nuk hyn në kontakt me Këshillin e Bashkisë, pa tjetër që dhe funksioni saj dhe jashtë funksionit. Dhe dhe falenderoj edhe kompanin tarë dhe shëqatën dhe vizionin në ndryshimit, në mërë të këtajt bashkis, po dhe në mërë tim, me të vërtet falenderoj dhe kam mundu me ba maksimum në mundur për të mështet këtë projekt, pas të jashtë inovativ, dhe mështet i pari që ndodhë dhe në bashkin e Leshës. Dhe për këtë falenderoj Madaleja dhe gjithë stafin e saj për mënyrën e implementimit këti projekti. Kemi decisionet e shumë rëndësishme dhe momenti më ndoshta momenti themelor për gjithë ne në kuadrin e kësaj reforme administrative dhe bashkive me nën komunë dhe bashkinë e Leshës. Kjo që tha Madalena është e vërtetë. Përgjithsisht gratë të përzohet orale, ato në vendin madhe qoftë në zgjedhjet e këshillave bashkiake dhe në zgjedhjet e këtyre fshatëve nuk janë të përfaqësuar. Dhe ne këtë e kuptojmë. Por nga ana tjetër që secili nga ne kupton që gruaja është promotori apo motori i jetës ekonomike familjare në familjen tonë. Në këtë kuadër shikoj që janë dy kontradikte. Cila është mënyra dhe si do zgjidhet?
nga një ranë se cili nga ne e shikon rrën forës shumë të rëndësishme një jetër shëqërën dhe në anë tjetër është shumë pak e përfajsun. Që në fillese me Madalene kemi punu dhe kemi shtu disa pika komunikimi. Në duhet të theksoj dhe të sërë përbalë dhe në editëm, po dhe të pranishme e këtu që bashkia Leso është në bashkit inovative, model në kodin e transparencë dhe prezentimit e qitha e vendet dhe saj të publik. Dhe këtë funksionojnë tre metoda dhe mënyra komunikimi. Website i bashkis me qitha formet e komunikimit, të prezentuar dhe nivelin lokal dhe komtar nga koordinatori informimit këtë punë që mbëllaj unë, krahas të turisë e programin zhvillimit, pasqyron dhe prezenton qëto loj ankese apo shërbimesh që kryhen në anë e bashkisë Lesh. Kjo në vetë vetë është detyrim ligjor i bashkive, por metoda dhe mënyra me cilën ne e bajmë është vetë vërtet arritje në kuadrin e bashkisë së madhe pas reformës administrative. Por krahas saj në bashkitë Lesh kemi ndërtuar dhe sistemin e shërbimit me një ndalesë, që praktikisht funksionon në 5 qytete vendore, bashkinë Lesh, komunën Kallmet, ish komunën Kallmet, Baldre, Shënqim dhe Shënkov. Dhe mbulohet rreth 70% e popullatës së Leshës. Duke shpresuar që në bashkëpunim me programin e STAR dhe me nivelin me qeverinë kombëtare, të përfundojmë deri në fund vitit shtrirje e këtij sistemi në çifte të tjera. Që do të thotë që të gjithë të dhënat, kërkesë për informacion, kërkesë për shërbime, çdo qytetar ka të mundshme të mjaftojë me një aplikim dhe me kodet e nesër. Administrata bashkisë nuk kthen përgjigjen kohën e duhur me adhëritve, sigurisht që banori ka mundësinë e ankesave, e cila monitorohet tërësisht nga ana jonë dhe sa fiton dhe i raportohet qytetarit të banorëve për kasë. Ajo për cilën jemi sot këtu dhe me të vërtetë jam falenderoj edhe stafin për ftesën që ka bërë, është fakti që çfarë do të bëjmë dhe cilët janë instrumentat që gruaja të përfshihet në vendimin. Gjatë diskutimit me Madalenën, duke pas edhe përvojën e saj, për jetë 15 viteve në duke të fushë, kemi pa disa tema. Dhe gjatë praktikeve të mija si ishë kryetar i një komunë në Kallmet, edhe me mjaftë donatorët të tjerë në Zvicër, Suedien, edhe në shumë nejë dhe bashkimit Europian, kemi pa modele që janë inovative dhe pa ngarkesa për realizimin e këtij qëllimi. Një ndërto është krijimi i grupeve lokale për zhvillim. E Madalena i investuar në disa herë. Kjo jo vetëm për gratë, por më ndërtohet në çdo fshat, në çdo njësi, në çdo vend, dhe ky grup, pavarësisht që nuk ka asnjë lloj nevoje për marrje dokumentave ligjore, juridik, por ka forcën dhe peshën për të marrë pjesë në çdo mbledhje e këshillit për të pritë zërin në fshatin, zonën apo në rajonin ku jetoj. Dhe aq më shumë kjo, besoj që me Madalena kemi diskutuar, është shumë e rëndësishme për gratë. Fokus i këtij projekti është për gratë në zonat rurale. Me të vërtet, ndoshta janë pak të lënë ambasadore dhe ato gra që ndoshta apo femra që kanë më shumë nevojë për mbështet. Të gjithë këto fshateve, tha dhe Madalena, janë burra. Gratë më shumë do mund të jenë në një administratë vendore në nivelin e shërbimeve për kafshë, po jo në nivelin e vendimarrjes. Asnjë administrator nuk kemi burr. Asnjë administrator. Shqiptarët mund t'jenë disa gra, po sigurisht që shumë pak që janë funksioni i të pare të listave që janë burra. Kam përsëreshën, sigurisht, por kjo funksionon. Dhe perceptimin tim, po dhe si drejtori i programit zhvillimi dhe i drejtorit evropian, kjo nuk duhet ndodhë, kjo duhet të mbyllet që në fund edhe në vendimet në të gjitha vendet, qofë këshillë bashkiake, po dhe në drejtorit përkase, po në nivelin vendore dhe kombëtar, gruhet jetë në bazën e përqinjeve që ne kemi në nivelin kombëtar dhe popullsisë, e përfaqësuar në tre nivele. Jo thjesht për të punuar në një administratë, për të punuar në një vend. Por si mund të bëhet kjo? Gratë, duke u mbledh, duke diskutuar, duke kërkuar të drejtat e tyre që janë legjitime. Në fokusin tonë, besoj që deri në fund të projektit, duhet të realizojmë në ato njësi vendore që projekte do projekte, dhe se janë komuna e Kolçit, është komuna e Kallmetit, është dhe të komunat e Zadrimes, dhe një ishti pa drejë daqi, të kryohen grupet lokale të grave dhe të manin pjesë në të gjitha në mbledhjet e këshillit me kërkesa konkrete, ato që tha Madalena, qoftë në fushën e
infrastrukturës publike, ndriçimeve, shkollave, kopshteve, qendrave, dhe të kërkesat për cilën tek Këshilli Bashkiak në mënyrë që të kthehen në vendin marrjen nga Këshilli Bashkiak për implementim nga ana e bashkisë lësh. Besoj që është e mundshme dhe është dëshirë dhe vullneti, qoftë i Këshilli Bashkiak dhe i bashkisë lësh, që të realizohen gjitha instrumentet për të realizuar, për të përfshi gratë në momentin e vendin marrjen. Por më shumë se kaq, kjo është edhe në fokus gratë apo vajzë të reja. Pra, duke marrë këtë iniciativa në sot, besoj që japim një stimul më shumë edhe për të rinjtë dhe të reja, që të krijojnë një grup përkatëse, të kërkojnë që në fillesën e tyre në raport me çfarë mund bashkia dhe Këshilli Bashkiak të bëjnë në raport me jetën e tyre, për familjet e tyre, dhe pastaj në mënyrë harmonike realizohet dhe ndërtohet dhe pastaj i kërkojmë partive politike dhe gjithë cilit nga aktorëve përkatës në nivel lokal apo kombëtar që të përfshihen apo të jenë aktive në tre nivellet e pushtetit, besoj që ai ka i takon. Kjo që unë jam i gatshëm, siç kam punuar prej disa muaj me Madalen, me gjithë ju, me bashkëpunu, me koordinu, deri në detaje gjithçka, më jam shtetë edhe për gjësitë vendore dhe më shoqëruar gjitha takimet, se si çfarë mund të bëhet dhe nga ana praktike është më thjesht. Thjesht të mlidhen gratë në të gjitha nivelet, pa më të mësuese, infirmiere, më gjithë gratë dhe në zonë, ta të këgjizohen, të shohen edhe me aftësit, dhe të shohen problematikin që kanë në zonët për katëse, dhe një kërkes për katëse, që për shkimdore, apo me qëfar dole mënyrë, apo online, apo ke info bashkisë, janë metodat tita mënyrë, janë të nesot, dhe prezentohet të Këshilli Bashkiak të ndyrë që të mështetën të gjitha në fokus, dhe kësë edhe njëherë me fokus, ja. Sot sa po dole nga kryetari, rishim në takim dhe bashkia dhe po shkojnë të thate, po shkojnë të ashtunë që për faktin që ndoshta për mu më të takimet më të rëndësishme në kuatin në aktivizimit të grave dhe të vajzëve në shqyqajin politike apo aktive dhe administrative në Shqipëri pasi gjithë kemi në përë. Ne themi antë dhe tebel apo në në tavolinë gjithë flasim që gruja është shumë rëndësishme, po kur vjen momenti i vendimareve, ne jemi më të rëndësishme. Në fakt, kjo nuk do të ndodhë. Në falenderojnë kjo që. Atë e më zërafit e kulli me profesion mësuese dhe aktualisht edhe antare Këshillit Bashkiak. Tani para jush do të shtoj disa sfida si grua në politikë, se si kam arritur deri këtu, pastaj do ndalojmë edhe tek problemet e Këshillit Bashkiak. Sfidat e një gruaje në politikë me qëllim janë të ngjashme edhe me sfidat e burrave, pasi themeli i sfidës është të fitosh besimin e njerëzve dhe të bindesh ata, se mundesh të jesh një përfaqësuese politike apo zyrtare publike e përshtatshme dhe me integritet. Mirë po, në një shoqëri ku drejtimi dhe përfaqësimi nga ana e një gruaje shikohet pak sa me mosbesim, kjo për shkak të traditës. Për gruan sfida bëhet disa fish më e vështirë. Por të marrim parasysh se gruaja ka edhe detyrën tjetër, që është zonjë e një shtëpie, kujdestare e familjes. Vështirësia lutet edhe më shumë. Por këto detyra, si kujdestare ndaj familjes, nuk mund t'i shohim asnjëherë si pengesë, por duhet t'i përkthejmë si plus dhe si pika të forta për gratë. Sepse kjo e bën dinjitoze suksesin e gruas. Sfida ime është bërë më e lehtë për shkak të mirëkuptimit të familjes time, të bashkëshortit dhe fëmijëve të mi. Ndaj do e këshilloja çdo bashkëshorti, miqësisht, që të japim mbështetjen dhe mirëkuptimin gruas, sepse mund të ndodhë që ajo më të mbështetje të japë një kontribut të madh dhe domethënës në komunitetin ku jeton, në qytetin ku jeton dhe në vendin ku jeton. Një pikë tjetër e vështirë është sfida përballja me intrigën në politikë. Nuk e kam ndjerë ndonjëherë veten të aftë për intriga, skema apo gënjeshtra. Dhe në një realitet të tillë, ndoshta kjo të mban larg suksesit, më thoj zot. Mirë po ndoshta për gruan që një e pa aftë në intriga dhe në skema, me gënjeshtra, në llogari keqbërje, mund të quhet sukses në vetvete.
Mendoj se një grua nuk duhet që në politikë të bëhet po aq intrigante sa dhe burrat apo dhe gratë që ne kemi sot në politikë. Të bëhet po aq e dhunshme sa ata, po aq skematike sa ata. E them këtë pa mohuar respektin që kam për burrat dhe gratë të cilët janë vërtet me dinjitet. Një grua ka për detyrë të transportojë dhe të sjellë në politikë kujdesin që ka lënë, sepse është nënë. Merakun dhe angthin që ka motra, sepse është motër. Dhe domosdoshmërinë për të qenë e respektuar nga bashkëshorti se është bashkëshorte. Në gjykimin tim, këto janë sfidat e gruas në politikë. Në këto sfida duhet të kapërcem, edhe për këto sfida duhet të mbështesim njëra tjetërën edhe të fitojmë. Prandaj, më duhet qefi që shohë gjithë këto zonja dhe zonjusha në këtë salë, që t'i bashkohen kësaj sfide, se nuk është e letë për t'jetë një femër në politikë, po duke për gjitha bashkë, ne ja dalim dhe qeverisim më mirë se burrat. Pavarësisht e se s'du të përmend fjalët që përmendën kolegët para folës, në të vërtet, kur dalim flasim në përfultore, kur vim pim kafa, po i kemi shok kolegë, në mështesin dhe në përkrahin. Kur vim puna të listohemi në listat e këshillit bashkjak, apo si antare të në listat e parlamentit, gratë shkojnë fund. Biles në vjen keqë, në disa parti politike ka lista që s'ka gra politikane fare, paguin një gjobë aty dhe e zëvendësojnë grun me lek. Kanë vetëm burra në lista. Edhe ne për këtë do të ngrejmë zërin. U bë mirë me këshillat bashkiak, u vendos një ligj dhe kanë 50% gra, 50% burra. Pra, nga 21 antarë të këshillit bashkiak që jemi sot në këshillin bashkiak të Lezhës, 12 janë gra. Njëra nuk është ndodhët në Itali. Jemi 11 gra. Ishte 50% kota. Pse? Ka shumë parti të vogla, të cilat i heqin nga sistemi, bëjnë dorëheqin burë mas burri, gru mas gru e në fami, deri sa ta gjenë burri me vojnë të artë këshillin të shkja. Por ne nuk do të trevim nga to sfida. Në vërtet, deri mësot, nështë asë kena kalu ditë mira, për ju garantoj që për para kemi ditë më të mira. Për ne, për fëmijët tanë, do t'i krejmë shpresën kësa i rinje. Se jo gjithmonë do ecët këshu. Prandaj me, unë kam bërë disa trajnime, si antar e këshillit bashkjak, dhe jam në rjetin e grave këshilltare kombëtare, bashkë me gratë deputete të këti rjeti. Kemi dhënë disa propozime, në rratë të partë të hiqet e ligji që gruja ndrohet me lekun. Po të vetë edhe kuota e grave deputete 50% ashtu si që është vërë për gratë këshiltare. Ta derojnë dikun se sot du pa tjetër të jesh në një subjekt politik, të ecim, po të ecni me ndërgjegje, me sinceritet, me këmbullje, me përkushtim, asnjëherë nuk ka për t'ju humbur puna, veç do të arrisni besimin më shumë tek qytetarët që na japin pastaj mbështetje mbrapa. Duke arritur shkallët gradualisht, çdo gjë ecë perfekt. Ndërsa duke arrit shkallët nga e parat e funit ka në ullë e me thuj qafën, kushtë që arrit në atë formë. Pra ndaj duke jemi kundra këtyre gjërave. Edhe kjo këto ditë, besoj që kjo rini do t'i thuj këto mentalitete, do t'i bindim ato bavallartë bashkëshortët djemë tanë, që të ndryshojnë mentalitetin për gruan, por ta mështesin atë që ajo t'japi më të mjërë mund shme ashtu si që jepë në familje, se burat pa një gratë nuk mami do të furim mas në shpi. Kështu që do t'jemi të forta, t'i përbalojmë të nga sfida, gjitha t'japi më të mjërë mund shme për komunitetin për qytetarët. Së fundmi, kam lexuar për një rast që po Shqeveria Zviceriane ka investuar në bashkin në Vlorë ose Durrës, nuk jam e sigur për këtë. Kanë përgatitur një sistem online ku qytetarët mund të njihen me parashikimet për buxhetin e vitit të ardhshëm dhe kanë
votuar online ato zëra që aty duken më të përshtatshëm për të investuar nga bashkia në vitin në vazhdim. Unë mendoj se jemi drejt atij sistemi pothuajse të gjithë, pra ku përfshirja e komunitetit është një domosdoshmëri dhe nuk ka nuk kemi nga ik asaj. Sa më parë të ndërgjesoni, aq më mirë është për të gjithë, por ajo çfarë duhet të kemi parasysh është se shpesh herë nuk mjafton të themi që ne kemi lajmëruar qytetarët, por qytetarët nuk vinë. Por pikrisht duhen marrë masa konkrete për të bërë të mundur që të rritet interesi tek komuniteti, sepse shpesh herë pra nuk kanë as si të thuash stimulin apo nxitjen, sepse nëse ato do vinë tek institucionet dhe normal nuk do marrin përgjigje ose nuk do kenë mbështetje, ata do shkurajohen dhe një ndër problemet që gratë më kanë thënë vazhdimisht është okay, ne organizohemi, por ku do shkojmë? Pra besimi tek institucionet, për qenë sinqert, është i ulët. Kështu që duhet punuar jashtëzakonisht më shumë për të dhënë edhe një nxitje konkrete. Dhe në lidhje me këtë nxitje konkrete, ne si projekt jo vetëm që kemi ngritur grupin e grave, i kemi ngritur pra grupin lokale në 5 njësitë administrative, dhe me gratë kemi bërë të gjithë procedurën e vendimarrjes, duke nisur që nga lindja një ide apo nevoje për investim në komunitetin ku ata jetojnë, tek paraqitja e kësaj nevoje në njësitë administrative, pra se sipas ligjit çdo datë 31 tetor, çdo njësi administrative prezanton një listë pranë Këshillit të Bashkisë me nevojat për investim për njësinë administrative për kancer. Dhe këto kërkesa ne i kemi përfshirë në këto lista dhe i kemi prezantuar para Këshillit të Bashkisë. Akoma jemi në pritje për të parë se sa janë përfshirë, por në qoftë se nuk përfshirë, tani ne jo kërkojmë publikisht ju të ndërmarrni shqiptar, që ti mbështesni në rishikimin e buxhetit gjithmonë nëse bëhet këtë vit, sepse do jetë pikërisht do ketë zgjedhje dhe nuk e di sa do jetë mundshme. Faktikisht modelin e buxhetit ka kaluar, e kuptoj, por ne do të kemi parasysh të buxhetit të rishikimi buxhetit që bëhet në gjysmën të vitit, por ato kanë ardhur tek buxheti përpara se të bëjmë ratirin. Kanë ardhur nëpërmjet planit të investimit nga njësitë administrative. Zoti Agustin, ne kemi edhe një memorandum bashkëpunimi me disa pika kryesore. Unë tani po e lexoj, por edhe ju nëse keni diçka për të shtuar apo për të sugjeruar patjetër që ne e pranojmë. Por gjithmonë në realizim të projektit ne kemi kërkuar që antarët të Këshillit të tre forcave të mëdha politike pra të bëjmë një formë marrëveshje sot për të mbështetur pikërisht të nisë që ne kemi marrë për profesinë grave në vendimarrje. Dhe kemi disa pika që tani do të diskutojmë së bashku, unë thjesht po ja lexoj, pastaj ju jeni të lutur të jepni edhe idetë apo sugjerimet tuaja. Gjithmonë këto pika janë bërë në bazë të gjetjeve që ne kemi bërë pra në gjatë zbatimit të projektit. Dhe që kanë të bëjnë pika një, pra ne i kërkojmë angazhimi konkret për të nxitur brenda grupeve partijake përfaqësimin e grave në të gjitha hallat e vendimarrjes. Kjo ju drejtohet zonjave profesuese, zotërisht që janë profesuese të partive politike. Propozimin e përmjet këshilltarve, tashmë në këshillin e arshëm të bashkisë, por rishikimin e rregullorës së këshillit bashkiak, ku të pasqyrohen në mënyrë të plotë udhëzimet e ligjit, pra e thamë që ka mangësi dhe duhet punuar. Nëse ju nuk e propozoni si këshilltar, pra besoj se ai do vazhdoj të jetë ajo rregullore, por që është goxha e cunguar. Lobimi brenda këshillit bashkiak për të zhjetur të propozuar metoda për nxitjen e pjesëmarrjes së publikut të dyja gjinive në mbledhjet e këshillit bashkiak. Kjo është një tjetër pikë. Normalisht brenda partive, pra ashtu siç e tha zonja Feti, duhet të lobohet më tepër pra që në këshillin, në listën e këshilltarëve të ketë më shumë gra të pranishme, edhe do të ishte shumë e mirë që të ketë parasysh edhe fakti që çdo njësi administrative të ketë të paktën një përfaqësues pavarësisht grupit partiak që ai përket. Aktivizimi mekanizmave legjore, këshilli i fshatit, kryetari i fshatit për garantuar përfaqësimin e komunitetit të zonave rurale në vendimarrje. Edhe një herë përsëris dhe shumë e rëndësishme kjo. Gratë e fshatit e kanë të vështirë që të vinë në lezhë dhe të prezantohen për para këshillit bashkiak. Është akoma shumë, është pretendojmë shumë, edhe pse duhet të ndodhë faktikisht. Ama nëse funksionojnë mirë hallkat e zinxhirit të qeverisës vendore, dhe nëse këto këshillat e fshatit funksionojnë, dhe shpesh herë gratë ju kanë thënë kryetarëve të fshatit në ballafaqime që ne kemi bërë, ju s'na keni ftuar asnjëherë. Pra, nëse gratë fitohen dhe idetë e tyre japin që në nivel lokal, edhe pse nuk arrin tek këshilli i bashkisë, këto ide nëpërmjet administratorit apo kryetarëve të fshatit mund të vinë tek këshilli i bashkisë. Por që aty nuk funksionon sepse përsëris, edhe kryetari i fshatit ka një raport konfliktual me këshillin e bashkisë dhe përsëris konfliktual edhe me administratorin për faktin si u përkasin partive politike të ndryshme. Dhe ky është një problem serioz që duhet sinqerisht ka ardhur koha që të çojmë mirë në përbashkët,
sepse jemi po një kanë një shëdhim ata personë, ne kemi vënë për të na profesuar dhe nuk ka rëndësi se cili krah politik je, por që nuk ka një bashkëpunim administratorët na kanë shprehur që hasin vështirësi në bashkëpunim me kryetarët e fshatit, sepse nuk janë i të njëjtit krah politik. Dhe po kështu pastaj duke filluar që aty edhe marrëdhëniet me këshillin e bashkisë janë të ftohta apo në disa raste janë më të afërta, në disa nuk janë funksionale. Pika tjetër është mbështitja dhe nxitja për çdo iniciativë që ka si protagoniste gradë dhe problematika të adresuara nga ato. Ne e patëm një përvojë, nuk ishte shumë pozitive, ama ishte pozitive fakti që 10 gradë për herë të parë nga fshati erdhën para këshillit të bashkisë dhe prezantuan 3 kërkesa për investim që presim dhe shpresojmë që ata të financohen, pra të merren parasysh. Por pritja nuk ishte shumë e ngrohtë dhe kjo nuk ishte një inkurajim pozitiv për gratë që të vazhdojnë dhe të vinë në Këshillin e Bashkisë. Atë ditë ka qenë në gjenda shumë e ngarkuar se kanë kenë miratimi i buxhetit dhe kjo ka qenë një ndër arsyet që ndoshta edhe nuk e kuptoj. Jo, ne si kishim bërë kërkesën me shkrim përpara, jo, kemi nisur kërkesën me shkrim për marrë pjesë. Dhe më shtrohet, është vetëm ardha e parë e këtyre grave apo grupeve të tjera që në tur pesët, ne? Po, po, po. Gjithë grupeve nat mbledhi. Pavarësisht ishte kërkesa jonë që duhet vishë në miratimin e buxhetit. Por kemi edhe alternativën e dytë që vjen sa herë i alokohet buxheti. Sa herë kërkesa alternativë. Kjo është rasti po që të punë sa të ditë e folja dhe Madeleine, ne unë di më keqë pak të nisi gra, kupton? Edhe me edhe kretë keqë mënyra se si ju dha përgjigja këtyre zonjave të nderuara dhe mënyra se si ikën, nuk ka qenë nga sa. Nuk ka qenë përgjigja dhe anë e qëtarë dhe stafet tonë korekt. Kemi edhe pak objektiv kohale me ligjë. Këshiri bashkjak funksionon një bazën e ligjës dhe sipateve që ka dalë ligji i ri tani mas reformës mbavje administrative që të ndonë 2015 për funksionimin e Këshillit Bashkiak. Komisione kanë qenë gjithmonë, son kanë qenë. Okej. Por problemi është rrohë që janë komisione dhe mënyra se si prezantohet mbledhja e Këshillit Bashkiak është shumë e qartë tek ligji për të ndonë. Pra, qoftë njoftimet me zinë para. Praktikisht hidhen media dhe kalon në sa. Kjo është kjo që ta vëdalin për gratë që kemi në zonat rurale, nëse nuk funksionon. Pra nuk mund të hapi në website-in e bashkisë, ndoshta edhe mediat, nesha mediat lokale janë bërë pak që nuk shihen, apo shihen sa mund shihen nga banorët, pra nuk mund mri ndoshta informatori duhur të krahë, apo të kë njësë. Por, mledhe të këshidhe të bashkjak, për ligjën për shtetë vendore, janë të hapë. Jo, informimi është regulloria dhe komisionet funksionojnë në bazën e ligjit të pushtetit vendor. Pra, gjithçka mund të jetë detaje që përcakton Këshilli, por gjithçka nuk mund të kalojë kufijën e ligjit të pushtetit vendor. Absolutisht. Kjo është e qartë. Duhet detajuar disi më shumë gjithmonë në funksion të ligjit. Jo, ne kuptojmë kurrizat ligjore. E ndjej thellë në ndërgjegjen time se në qoftë se në Shqipëri, kur thamë Shqipëri edhe në Lezhë, por edhe në fshatin më humbur, nuk do ta kena bullnetin gjithë bashku për kontributin që ka femra, sidomos në shoqëri, atëherë do kemi edhe probleme, ashtu siç në fakt në të gjithë të periudhë 20 sa vjeçare, po shoqërojnë edhe problematika të ndryshme demokracinë në Shqipëri dhe po vujnë gjithë duke filluar nga familja, tek shoqëria, tek zhvillimi, tek problemet sociale që krijohen. Unë të them dhe për këtë të thash dhe fillova nga ndërgjegjësimi, sepse kudo ku kam qenë si drejtues institucioni, si drejtues i ndonjë subjekti politik, e kam pas të në ndërgjegjën time, kam luftuar vazhdimisht, por me gjitha të nuk ja kam arritur qëllimin, që ti kemi këto raporte të drejta, sepse shpesh herë, si nga meshkuj, por edhe nga vetë femrat, është pritë. Pra, në këtë raste, pritshmëria, mendoj unë, nuk është e mirë. Në rrallë parë, du të nërgjësohet vetë femra, që i takon e raport, dhe jo e raport që i jep ligji për rastin e përfaqësimit në organin më të lartë që është Kuvendi i Shqipërisë, 1/3, apo në këshillat bashkiake që u fut para 4 viteve 1/2, por që i takon realisht ai 50% çdo. Po që të arrihet kjo, duhet që vetë gruaja të jetë aktive.
duhet që vetë gruaja të jetë aktive sepse e tha pak feti shqetësimin edhe në Këshillin Bashkiak. Po të shikojmë listat e kandidimit në Këshillat Bashkiake, i kemi ato 50 me 50, i kemi raportet fiks me ligjin e s'ka burrë nane apo gruë që i lutë. Po të shikojmë si zbatohet ligji konkretisht, ne e kemi përfaqësimin në Këshillat Bashkiake vetëm 29% në Këshillin e Bashkisë Tersh. Pse ndodh kjo? Të gjitha listat e subjekteve politike kryesohen nga burrë. Bajraktarizëm i plot në çdo subjekt politik. Vetëm një rast kemi në para 4 viteve, në LSI ka pas kryesimin e listës nga burrë. Tani, por këto partitë politike në shumicën e rasteve, se flasim tash edhe në gjurën e shifrave, e kemi me numrat 8. Kur kemi me numrat 8 dhe përfaqësimi fillon me burrat, në kurris ku i bje përfaqësimi real në këshillë, në kurris të gratë. Po këto partitë e vogla që fusin vetëm nga një? Por në rastet e kapërcimit listave. Unë, për rreth një vit e ca, në Këshillin Bashkiak aktual, kam qenë edhe kryetari i Komisionit Mandatave, që u mërshim me këto rastet e mandatave. Që ndodhe? Unë jam bërë penges një vit dhe e kam pasë edhe si penalitet të kunë, me emocione, problematikat tila, kur ka pas rastin që subjektet vogla, politike, kanë cilë dërheqje kolektivet grave, edhe të notarizuara, që u shterote lista në mënyrë që në radhë vite një burë. Dhe realisht, unë s'kam pranuar t'i jap mandatin, pavarësisht se është shkeli ligji, sepse kur ta bjen të notarizuar, kjo pun ka marrë fund. Pra dhe këtu, edhe vetë gratë në herë, hynë në ato lista të pa ndërgjësura se i takon, por si një dhurat në dikush tjetër, së është në një list, dhe për hitë gjo, nëse pas nesër, banë kur i vjen rrava për të hyjë dhe për të përfaqësuar me dinjitet në një organ vendimtarës, si që është rasti i Këshillit Bashkisë, pa i ndërheqje. E njëta gjë është edhe për fshatra, dhe për mos me keqë. Diçka të keqë të folë, kur të hynë me meritokraci, nuk ka të drejt, nësë ato vetë nuk i levizin listës, asë nuk bëjnë dërheqje, ndërsa kur hynë pa meritokraci, je, është mentaliteti, nuk është shështje meritokracis, se gratë të lutë, është, qiko, ka burra në Këshillin Bashkis, që kur i kemi thanë miratot paketa fiskale janë lejtë, janë vetëm sistemi, taksa dhe tarifa, ka burra në Këshillin Bashkis, është gjuarët që janë, që thonë kua paketa, se kujto se janë ndëjmi paketë. Kështu që mësë, që tu, kur e thukë të fjallë, do të thotë që ka i farësoj inferioritetit të grave ndaj burrave. Në që ose do t'jen aktive, në që ose do t'a konsiderojnë vete në gjdo qelizë të shoqërisë, si të parabartë, t'jesh i binun se gruja do t'jetë pjesë aktive dhe punë do t'shkoshin shumë a mirë. Aty ku ka drejtus në administratë, unë kam qenë prefekti lejës, sinqerisht për jo thamë, ku ka pas drejtus e femde në për institucione shtetërore, punë ka të shku ma mirë. Korupcion ka pas ma pa. Probleme sociale ka pas ma pa. Gjitha fondet janë adresuar atë ku keni marrën edhe ju. Tek ana sociale. Shqipëria po vunë nga problemet sociale. Aty ku synohet me baj investimet më dhaja dhe me fondet të konsiderushme, aty është edhe vjedhja ma madhe. Dhe ku shë bajnë? Burrat, sepse burrat janë matë guximshëm. Edhe për aventurën. Gratë asë njëherë nuk janë guximshme për aventurën. Dhe kjo i pengon për qenë pastaj edhe ke pjesa e korupcionit të shumë gjerët tjera që ne si Shqipëri, ne si shoqëri, ne si, po themi si subjekte politike, si njësi vendore vujë. Majë me në zjedhët e galuarën në Kotër, nuk e di kusha nga Kotër. E shprehu inisiative një infermer për të po kryetare fshatit. E keni kështu të pa asiloj të strikit. Dhe ishte shumë të akord për të bërë. E titi se për një jam e shkreta gru, tha aman, tha se unë s'mon dalë ma, tha në publik, tha se të më thojnë, o, bo kjo me marrë vullin e katunit. E këtën qarë koncepti ashtë, bo kjo me marrë vullin e katunit. Por ka dhe i diqka tjetër, që unë pojo thamë dhe është si postulat, por është edhe vërtet. E pyte një burë shumë të menqëm, i thanë, qa bëndi me grune, pyte grune,
Tha asnjë herë tha nuk e pyes gruan, por që të morën bajt çfarë thotë gruaja. Pra konsideroni edhe këtë si e përsjellën familje. Në familje, sepse no kjo. Insistimi i gruas në familje edhe ndaj bashkëshortit, po edhe ndaj familjes në tërësi është jashtëzakonshëm. Si për problemet që ka familja, si për mi, ajo rregullore është bërë nga dora ime para se me dalë ligji 139/2015 në këshillin e bashkisë. Është rregullorja që un kam bërë ditën e parë. Në përputhje me ligjin e vjetër, dhe ka qenë shumë e avancuar në përputhje me ligjin e vjetër, por se ka marrë kush në dorë tash 4 vite. Dhe ajo s'duhet prit, mendoj unë, ajo s'duhet prit marrimin e mandatit. Marrimi i mandatit i këtij këshilli ose si janë të shkuar punë të tensionet politike në Shqipëri, nuk e dim se kur do mbaroj, se sot i jap drejtë këtij nga mandati i këshillit. Kam vënë deputet, po kjo sjell. Edhe nuk e dim se ku të shkoj, a do bëhen zgjedhjet qeshora, do bëhen shtatora, kush do bëj? Por ka të bëjë me konstituimin. Që vjen pro, sa është angazhimi i subjektëve politike, sa shumë i rëndësishëm. Jemi në prag të fushatave zgjedhore. Dhe në qovë se ne sa më shumë gratë futen atje, aqë ma të lejtë do t'i keni mekanizmat ju për të arritë atë që kërkoni. Atëre, a ka mundësi e vërmosin të drejtues të partive, që kur kishtoni ju, a angazhimi i tre subjekte kryesore politike që në krye të listave shqiptare t'jenë femra. Të hyni me një e përsi. Ne kemi shkruar. Dy për shembull. Brenda grupit të partijave të pasimit të gjithë në të gjitha hallkat e vendimit. Jo, lere këshillin bashkiak. Lere këshillin bashkiak. Këshilli bashkiak është tjetër. S'mund të arrish atë 50%. Subjektet vetë, angazhimi i subjektet, këto mojnë peshën kryesore. Tjetër. Ne kemi përqendruar te vendimtarë se ju keni shumë. To, jo, e flas si sugjerime. To këshilli. Këshilli bashkisë, nëpërmjet ty në partinë politike. Mund ta realizojnë që nesër jo ti kemi 50% kur të rafshatë, se nuk e realizojmë dot. Ky është mentaliteti. Por kjo blesia fshatit, se kështu quhet aty në gjurë. Kjo blesia fshatit që ti ket ato raportet, qoftë edhe fiktiv, 50/50, që këto përfaqësuesit e partive politike në këshillin bashkiak, nesër kur shkojnë për të zgjedhur atë fshat, nëse nuk i kemi 3/3, 2/3, të arrin që ta quajnë të mbledhet pavleshme se s'ka kotën gjinore. Kjo thamë edhe një rast fundit, vetëm me kryesimin e listave. 7 këshilltar ka marrë Partia Demokratike në zgjedhjet e kaluara. 5 këshilltar ka marrë Partia Socialiste. Raportet i kanë pasur 50/50. Vetëm për kryesimin e listës kemi 3/2 i kemi ke Partia Socialiste këshilltar, 4/3 kemi ke Partia Demokratike. Që të thotë, dy këshilltare femra humbin tu vetëm nga kryesimi i listës. Pra numri tek. Po këtë tjera, pra janë gjëra shumë thjeshta, që duken shumë parëndësishme, kur vjen problemi në funin, në finalizimin, dhe tek vendimarrja, shef boshllëkun, të cilin nuk është boshllëk që e krijon për një vit, por është boshllëk që e krijon për 4 vite. Ta merri përsi për këtë angazhim, sepse ne si shoqëri civile këtë kemi. Ne nxjerrim ato problematika të parë nga komuniteti, në mënyrë që të së bashku të bëjmë ndryshime pozitive, pra kjo është edhe ideja. Dhe pastaj veprimet kryesore nuk ju dilen vetëm juve, jemi edhe ne që vazhdojmë të jemi komunitet, ama angazhimi më i madh ju mbetet juve si institucion. Kështu që nëse vjen afrohesh edhe ti që ti i fermosi, vazhdoj të bëzoj në trena. Shumë faleminderit. Se çfarë do të thotë që ti je shumë Në një kopje të tjongelet juve, që ti keni në dosjet tuaja, punës, në një kopje...